Në zansit e shkollës së mesme Lerik Tomeo, kanë zhvilluar në mjediset amfiteatrit i veprimtarim në Slënse, duke grumulluar dhe ekspozuar në një nga galerit e ndërtesës antike, një ekspozit me objekte të ralla që i përkasin historisë dhe kulturës sotë kombëtare. Ata janë mbledhur në përfamilje ku janë ruajtur dhe janë klasifikuar më pas për vlerat që ruajnë në vetë zënsit, pjesëtar të këtyre familjeve. Specialiste e edukimit përmes kulturës në Drejtorinë Rajonale të Kulturës Kombëtare Antigoni Gjergji e ka vlerësuar mjaft këtë nismë të nxënësve në kuadër të lëvizjes së përqafuar prej tyre, ne krijojmë trashëgimi kulturore. Dhe sot organizojmë një ekspozit që titullohet Ne krijojmë trashëgimi kulturore. Është pjesë e një programi të edukimit përmes kulturës dhe në këtë ekspozit të rinjt kanë krijuar trashëgimi kulturore duke filluar nga trashëgimia e familjes së tyre, për analogjime e mënyrës se si krijohet trashëgimia edhe në nivel më të gjerë në për qytetin apo për vendin në përgjithësi. Kanë filluar të seleksionojnë objektet që për ata janë më të rëndësishme nga për shumë arsye emocionale ose historike e tjera, dhe pastaj, pasi kanë bërë një shërbim familjes së tyre duke përdorur mënyra mjaft kreative për t'i evidentuar këto objekte, duke përdorur edhe teknologjinë edhe mënyrat moderne të dokumentimit, i kanë sjellë pastaj në publik në mënyrë të tillë që kjo kulturë e familjes së tyre të ballafaqohet me kulturat e tjerëve. Kjo veprimtari po shtrihet në shkollat e tjera si dhe në qendrat e veçanta të kulturës dhe historisë së qytetit të lashtë të Durrësit. Si në tonë të vogël, kemi krijuar trashëgimin kulturor.